بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بضعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. متغرتيت falënderimi ta kanë Allahot, atë e falënderojmë, pejtim, dim dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtën e Allahot nga sherri i vetës tonë dhe nga vepat tonë të këshia. Dhe kë o zanë Allahu nuk ka devijim për të, dhe kush devijon s'ka o zim për të. Dëshmoj dhe deklaroj që nuk ka të adhuruar më të drejt përreç Allahot, dhe dëshmoj dhe deklaroj që profeti sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Më pas, më të vërtet fjala më e sinqert është fjala e Allahut, ndërsa libri më i sinqert është libri i Allahut, dhe se më të vërtet udhëzimi më i mirë është udhëzimi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe o ju vëllezër, dijeni mirë që sherri i të gjithë këqijave janë bidatet, dhe çdo shpikje është bidat, dhe çdo bidat është humbje që të largon nga Kur'ani dhe Suneti, dhe çdo humbje të bën prej banorëve të zjarrit. Allahu na ruajt. Vëllezërit e mi, sonte do të flasmi për një ajet. Do të flasmi për një ajet të cilën Allahu Azza wa Jall na ka premtuar. Nëse ne i kemi frikë atij, do të në largon nga çdo sprov, belaje, fatkeqësie. Dhe Allah Azza wa Jall do t'i hap për ne dyert e rrugë zedhjes dhe të lumëtëris. Në kohën të cilën jemi vëllezër, janë shtu të lashët, sprovat, mërzit, gjithashtu janë shtuar edhe smundje të rënda. Shtepit tona janë gjanuar, ndërsa logjika jonë është ngështuar shkaku i sprovat që na kanë godit. Derisa ju është hapur dera edhe shejtanit, e më pas vinë cytjet e shejtanit edhe na frigohemi, po edhe nga vdekja. Derisa mendojmë dhe thonë që është mbyllur dera e lumëtërisë, dhe thojmë, e ku do të jenë ndihmë e Allahut? Ku do të jenë ndihmë e Allahut? Disa për njëve thënë, nuk ka asë një dobi, të gjithë dyërt e jetës janë byllur. Mirë po, e kemi harruar përësit koranor, e kemi harruar kryusin, e kemi harruar librin e ti, i cili Allahu Azza wa Jall thëtë, Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu është i mëshirshëm, mëshirëplot. Kemi harruar Allahun, i cili ai Allahu është kryusi gjithçkajt. Për këtë vëllazër, është e vështirë gjendja jonë, shkaku që na e kemi harruar Allahun. Kur njëri ju nuk e nje Allahun, pa dëshim, se aji nuk ka mundësi që t'i ketë frikë Allah të zëgjel. Mi për vëllazër, aja që në largan nga sprovat dhe nga belajet e nga vështërsit, është friga ndaj Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. E kush i ka frik Allahut, ai Allahu e bën për të rrugë zgjidhje. Edhe pse ky ajet gjendet në surën Talak. Fjala Talak është ndarje ku njëri ndahet pi gruas. E mundet njeriu me thon pse ky ajet ka hyrë në këtë sure. Por dhe i sa Allah Azza wa Jall na ban me dije që na ti kemi frik
edhe me gratë tona, edhe ku ndami prej tëve. Pra, la i dashë musliman, apo ju lëzë musliman, nuk dohet që muslimani që të jeton jetën e ti këse rase duke më sipat frikë Allah të azogjel. Mirë po muslimani dohet që të jeton në këtë ajet që ti ketë frikë Allah të azogjel. Dhe ta dini mirë se pa tjetër derisa jeton në dynja do të goditesh apo do të kesh sprova dhe vështërsi në jetën tënde. Për këtë Allah azogjel na ban me dije duke thënë je gjeal lehu ma khraje. A i Allah ja ban juve që me pot rrug zhele. Me këta jet, në më thonë, do të spërvosh. Mirë po do të kesh, zhilje do të vjen letimi. Mirë po me një kësht. Allah zëgjel, po të tregan që dynja ki më spëru. Me loj loj sprova. Mirë po me një kësht. Nëse dan që më të largu sprova të lashët, me një kësht Allah dhe thotë. Wa me jet te ki lahe. Kush i ka frik Allahot azogjel. Lëzër, kur njeri ju është në sprov, a nuk e kemi vrejt se si mundohet dhe kërkan që të largon nga e i sprovat, mirë po nuk ka menduar që letësimi, largimi nga sprovat, është që ti kemi frik Allahot azogjel. Ikhwatul iman, o lëzët e me të imanit. Rawahu Ahmed fi Musnedi, transmeton Ahmedi në Musnedin e ti. An Abi Dherrin, kale, gjale Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, jetlu alija hedhi l'aja, o me jetteki laha, jetgjall lehu makhraja. Transmeton nga Abi Dherri, thot, e bëri profeti sallallahu sallam, që të ledzon për para meja, ose për mu, këtë ajet, wa me jetë teki lehe, je gjall lehu më khrajë, dhe kush i ka frikë Allah në azogjel, Allahu azogjel e bën që mu largu, da thonë prej me potë rrugë zhjede. Apo ndë gjomi vlazni? Allah është vëllën e të mja. Pra Allah azogjel, pasaj Allah azogjel e ledzan këtë ajet, në pasë për Amej Sasrem, e lezaj këtë ajet për të regan e bëdherri, thët, hëtta fërëgë min el aje, thumë me kare. Dhej sa, për Amej Sasrem, kër e lezaj këtë ajet, po shaj pak, nuk lezaj kur gjajeq. Pasaj e bëdherri, po thët, pasaj tha për Amej Sasrem, ja e bëdherrin, lau anën nase, kullëhum, e khadhu, biha, le kefet hum, Allah e këbër. Thët, a e bëdherri, su këtë që njazit, të gjithë, ta marën këtë ajet, ta lexojnë këtë ajet, të punojnë me këtë ajet, do t'ju mjafton atyre kjo ajet. Kjo fjallë që e tha edhe ndëgjom, që profetit sasën ka thonë, që njerëzit do t'ju mjafton atyre kjo ajet, na bën me kuptu, lëzër, se do t'na mjafton neve kjo ajet, edhe këtë bot, edhe botën tjetër. Wa qad jaa an ibn Mas'ud radiyallahu anha annahu qala, vetëm se ka ardhur transmetimi nga Ibn Abbasi që ai thot: "Wa may yattaqi Allaha yunjihu fi ad-dunya wal akhirah." Allahu akbar. Thot Ibn Mas'udi, kush i ka frikë Allahut, ai do të shpëton në këtë dunjë dhe në ahiret. A nuk është fjala e profetit sa thonë që e lexojmë pak para çasteve? Së kur ta marrë me këta jetë, do të mjaftan për neve, ka thonë për Amir Sërën. Pse, a i cili ka frikë Allah në zëgjel, do të shpetojmë dunja në akhirat. Pastaj, thët, vazhdan, Ibn Abbas, thët, o jërë zukhu min hajthu le jahtesib, dhe Allahu e fornizan atë, nga a i nuk e mëndon fare pikajt, për vjen këj fornizim. Lëzër, mirë, na për flasme që të kemi frikë Allahot. E nëse dojmë më në largu sprovat, dhe nëse dojmë më në afonizu Allah. Mirë po, para se na me folë për frikë, sprov, e fonizim, më në largu sprovat, së mundë të sene, ta kuptojmë aspari, kuptimin a jetit, qka da me thonë, mi patë frikë Allah në zëgjel. A është frika, vetëm me thonë, unë i kam frikë Allah, mirë po, nuk i runa me katit, haramit,
dhe nuk i kryu obligimet e Allahut. A thon, a kuptohet kja që është frigë Allahut? Kjo nuk kuptohet që ti i ke frigë Allahut azza wa xal. Frigë Allahut është ada'al wajibati kulliha, mi kryu të gjithë obligimet e Allahut që na ka obliguar Allah azza wa xal. Wajtinabil muharramati kulliha, dhe mi largu të gjithat haramat që Allah në ka ndaluar. Dhe thonë vlazni, me shkurtu edhe me kuptu ma të qartë, që friga ndaj Allahët në këta jet, edhe me kuptu shka ta thonë friga ndaj Allahët, është që na mi vepru vepra në cilë Allah zë gjenë në ka obligu, obligimet, që Zotin në ka obligu, dhe mi ndalu harameve në ata që Zotin në ka ndalu. Kja da më thonë që ti i ki frigë Allahut azza wa xal. Kështu që njeriu ti ketë frigë Allahut azza wa xal është një sebeb që vjen lehtësimi, largohet sprova, largohet edhe dënimi në këtë botë edhe botën tjetër. Njeriu mund të goditet me vështërsi dhe me sprova të ndryshëm dhe me smundje të ndryshëm. Mirë, po shkaku është gjinahu edhe mos frigë Allahut. Rawahu al-Hakim wa Ibn Hibban. Transmeton Hakimi dhe Hibani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, se profeti sa thot inna rajula la yuhramu rizqa. Subhanallah. Me të vërtetat njeriu ndalohet nga rrezku. Do thon njeriu e humb rrezkun. Mi po cilla është shkaku i dërguimit Allahut? Bi dhanbi yusibuhu. Shkaku i mëkatit. Kur bën mëkat, Allahu ta hek rrezkun, ta ndalan rrezkun, vjen mëzia, vjen telashet, vjen smundet, largohet bereqeti, derisa edhe familja nuk dojnë, subhanallah, edhe kafsha nuk të respektan. Mërë, kja fjallë që e thash edhe kafsha nuk të respektan, subhanallah, të partën, se leftën të partë, thët e kumë vrej, thët me katin tem, thët kur kumë shku në shpe, thët gruja së më kanë ngu. Familja së më kanë ngu. Thatë edhe kafshën cëllën këmë hypë, thatë së më kanë ngu, së më kanë respektu. E ditë sotit në ndrojmi, i hypë me kërë, të njësmi, tu njësë rrugës, o presh kërë, që kanë ndodhë të lashe, dije se me katën. Kështu që vla jem, kujdes, nga shdo me katë, i madhë apo i vogël, gjithashtu shkaku cëllën ka zbitë kjo ajet, na jep me kuptu, nëse i kemi. Nëse na da thonë, i kemi shkel ligjet e Zotit dhe më pas na kanë goditur telashat, sprovat, smundjet, çka të bëjmë derisa të largohen të gjitha këta? Da thonë, kur na e shohim që ne jemi godit me smundje, sprovë, telashe, e shtu të mëra, e çka të bëjmë për më largu për tyve telashe, sprovë, smundjet? Ndëgjam edhe mendje se çka do të më bë. Moshreket e kanë vjedhur një fëmijë të një sahabijut i cili quhet Auf ibn Malik. Ky sahabi ka shkuar tek profeti sallallahu alajhi wasallam që të ankohet tek profeti sallallahu alajhi wasallam për skamjen dhe për mërzinë e djalit të tij. Profeti sallallahu alajhi wasallam e këshillon këtë sahabi duke i thënë: "Ittaqillaha wa isbir." Ke frikë Allahun dhe bëj sabër. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam e këshillon thotë që të thoni sa ma shumë fjanën la haula wa la kuwata illa billah. Ky sahabi shkon tek shtëpia e tij dhe i that gruas së tij, that profeti sallallahu alajhi wasallam na këshilloi që kemi frikë Allahut azza wa xal dhe ta shtojmë sa ma shumë fjanën la haula wa la kuwata illa billah. Që të dy filluan duke thënë këtë fjalë subhanallah derisa armiku i cili ja ka vjedh djalin e ka lëshu djalin dhe bashkë me djalin i ka nërë edhe 1000 dele tjera. Më pas ka zbrit kjo ajet cilë na jemi duke e spjegu. Apo nini vlaznim? Allah është më lejtë mija. Më pas ka zbrit kjo ajet i cilë na jemi duke e spjegu, ku Allah zhe dhe thët, o me te killahe je gjallahu më khraja, o jerë zukhu min hajthu la jahtesib. E kush i ka frikë Allah në zëgjel, Allah zëgjel e ban që mi pat rrugë zhe dhe ati, edhe e fornizan ka nuk e mëndanaj. Kësa bi i cili i ka up, ajo kanë të i ru delet në fakt djali i ti, kështë ka rivajetet shumëta,
Mirë po i ka hub djali, edhe në realitet ja kanë vjedh më shreket, kofart ja kanë vjedh djalin, edhe u shku të pejamin për mërzijen, gruja ti u mërzit, e shëtë marad, edhe ajo mërzit, u anku edhe për varfëri që e ka, pejamin sa me ka këshilu këtë sabi, ha? Ka thonë keni frikë Allahun, ke parën gjë që e ka këshilu, keni frikë Zotin, keni frikë Allahun, pastaj bani sabër. Pse kja keni frikë Allahun azogjel edhe bani sabër, kene edhe me kuptu që kur kemi në telashe, me zbumi panik, kur kemi smundje, kur kemi sprova, me së qartëmi, me së danëmi Allah në arrujt, jashtë ligjit Allah të azogjel, me bërtit, me bërë, Allah në arrujt, qmas me bërë. Mirë po, mi po të frikë Allah azza xhel, kja frikë ja kuptam u këtu në vetën e vetë, vetën tonë, a thonë, cëllë janë shkacet, a mësë këmë bo me katë, a mësë e këmë fundu dukon, a mësë e këmë përgëju dukon, e Allah azza xhel për më dënan shoki me katit. Po gjithashtu, në qëse e din vetën që e fajtor, apo ka o goditje, sprovat në biteje, atëre, basabër. Edhe pasaj për anesan e këshilan, këshila e dytë, e dobeshme, që na jep me kuptu, edhe sprovën që e kemi, në asimet Allah zëtë fanë që dhe thamë këta, në nuk kemi ata që kemi ku drejt fuqi me mboj qirë, është Allah zëtë gjelë, për që ata për janë se në ka këshilu, thuj, la haula, wa la kuvete, la billah, nuk ka levizje e asë forës, vetë se me da thonë Allah zëtë gjelë këta sen i banë, për jetë me drejtu që sprovën që e ki, gale që e ki, smundin që e ki, kur kësë mundet me të alergu, për vetë se Allah zëtë gjelë, ka dhënë shpeshtaje këtë fjalë sa ma shumë, dhe sa kjo sahabi bashkë me familjen e ti e kanë shpeshtu, leje që e kanë gjithë djalin, po i ka adhë e risko, që shë Allah i ka thënë, o jërë zukuhu min hajthu, leje e htesim, edhe Allah zë gjelë e fërnizan ato i cili ka frikë, ka aji nuk e mendan, i ka nërë bashkë me djalin, edhe nimi dele tjera. Kjo është o ju vlëzër, kur kemi sprova, smundje, telashe, ti kemi Allahot frikë, të bojmë sabër, të përmendmi atë dhe të ju mbështetmi ati. Do e vresh, kime pa, se si do të kesh rrugë zgjidhje dhe do të fornizan, Allah zë gjel, ka nuk e mendan fare. Lëzër, shkaku që përfetet, në dëgjani, su kër këtë ligjeratën që e dhash dhej me tani këta kshilat, mësë mi mbajt men, mi aftan që ta jetë me mbajt men, edhe qëta shka du me thonë që ta është në dëgjane me dhe mendje me sa rani. Ko du bitë noja shumë. Lëzër, shkaku që profetet kanë shpëtu nga çdo vështërsi dhe sprove, është friga që ata e kanë pasur ndaj Allahut azza xal. Allahu akbar. Lëzër, shkaku që profetet kanë shpëtuar nga çdo vështërsi dhe sprove, është friga që kanë pasën dhe Allah të zëgjën. Nuhi a.s. ishte izoluar me një anije, na imin shpe, a një anije, qërë në gjendin e ti qërë, në gjendin me vëmendje. Nuhi a.s. ishte izoluar me një anije, e cila lëndronte mbi ujë. Nuhi a.s. ishte izoluar me një anije, e cila lëndronte mbi ujë. Mirë po Allah zëgjën, e bëni ata dhe ata që ishin me ta me shpëtu. E bëri Allah zë gjelë të shpëtoj pasuësit e të uhidit dhe të shkatërojt shirku me kate. Ibrahimi a.s. u hodhë në zjarë, për të u bo zjarë i ftoft, që ci për të. Erë Gjibrili i tha, më ka dërgu Allah zë gjelë falë, ndim tjapëmi. A i ka thonë, po Gjibrili thuj që shtëtë, e ka largu Gjibrilin, nuk ka kërku në din për Gjibrilit, mi për ka kërku për i kojna, për Allahet, hasbi Allah një amel wakil, mi vëtan Allah mu, e mbi këshër si mirë është Allah zëgjel, e sa të njëzit që kojnë bëni badete, vorët, sofit, Allahet atë shka bëjnë, ndësa për amari Allahet i zxedhër, Khalilullah, i dashër Allahet i da thonë Ibrahimi, mi për nuk i ka zxedhë që ndima marë për dukën tjetër, vetëm se prej Allah t'ju kam bështet zotit. Kjo është unë hidi pasht. Pasaj Allah, që ka bëni me Ibrahimi? E bërë që Allah zhe me shpëtu pasusit unë hidit dhe e bërë të qitë vështërsin që e pati që e ka godit ata. Subhanallah. Gjithashtë të lëzër, Firaoni, e ndjeki Musajin. Ha? E ka ndjeki Musajin për mas. Edhe bashkë me poplën e tila, e ka ndjeki për mas. Firaoni, deri sa arritën poplë
i mësajt, edhe mësajt, dhe sa arretën të këdete. Ku me shku që tash? Dete për para, ku da me shku? Allah zë gjallë i sprovaj. Ata që eshin në mësajn, popli ti dhe mësajn. Mi për mësajt, që ka tha? Kella, inni ma i rabbi, asë se më të vërtet, zëti im është me mu. Allah ekber, fringa ndaj Allahot dhe binda ndaj Allahot e bën që vështërësit e dunjas me qenë për ty mirësi. La ilaha illallah. Wallahi lazni këtë fjalë që e thash është fjalë e madhe shumë. Wallahi. Frika ndaj Allahut dhe bindja ndaj Allahut e bën që vështërsinë e dunjas me qenë për ty mirësi. Si ka mundësi kjo? A nuk ka që Musa i ka pasur frikë nga la thon gjendjen e popullit tim në fakt. Apo edhe populli ka pasur frikë nga Firauni. Mirë po bindja ndaj Allahut, frika që ka pasur Mosaj ndaj Allah të zëgjel, Allah zëgjel e bëni vështërsin që e patën ata. Shfa vështërsin që e kam potat? Deti, ku da me shku? Ku da me shku? Allah zëgjel e kthej deti mirësi për ta. Fjallë e madhe o lazni. Mosarrami këtë fjallë. Frikën ndaj Allahot dhe bindën ndaj Allahot e bën që vështërsit e dunjas me qenë për ty mirësi. Kjo është ju lëzër. Allahot për ne e bën që vështërsin të na letan, sprovat të na largan, smundjet që të na shëran, skamjen të na largan, të na furnizan. Pastaj Allah zë gjele e ban që për çdo vështërsi që ki me pot rrugë zgjidhje. Gjithashtu vëllezër, për çdo gjë, vetëm një do të me pot parasysh. Cëllë është e që shtanën frikën ndaj Allah të zëgjel. Pasaj Allah zëgjel, kur ti i ki frikën Allah zëgjel, ta që i përmendëm, do të vjen letimi për ty. Do të vjen edhe rësko për ty. Kjo është për ju, o ju vëllezër, cëllë na e kemi përgadit. Cëllë na e komentum këtë ajet madhështor, në cëllën koha jon, gjendja jon, po thamë së është pak, e vështërsi, me vështërsi. Mirë po, nuk du me cek fjallë tjera, të njëze, kryesare tjera, që mja humbë peshen fjallës Allah dhe dërgumi ti. Mirë po, du me cek vetën 2-3 raste, se shikani sahabët, qysh kanë qenë ata me frigën dhe Allah të zëgjel. Na me ndojme, vlazni, që shilizoha po dhe Allah, frikë Allah dhe pa dëshim, është apë thanë, po na me ndojme që për më largu për veshtërsive, do të mi patë frikë Allah dhe gjerë, me na olë letimi, rëzë, kështët, me na olë do mi patë frikë. Dhe se sahabët, ashtë frikë të malë që kanë patë, dhe Allah të zë gjerë, e kanë borë vetin dhe, dhe gjanë i fjallë që të ashtë. Thotë kadete, më ka të reguar mua, Imran ibn Husein, nuk është da në thonë Imran i një pjalit, po është sahabi tjetër. I cilë thot, o i mjeri on, e te isha dhe e që të më mërë të dhe në banë të erat, pa ndaj e së fonë Allah azni. Tu, da thonë, tu i thonë vetit, asë frikë të madhe, që ka po ndaj Allah të zëgjen, të i thonë vetit, atë të isha dhej, e të më mban të dhejve, atë po këtë frinë era, ploni, dë banë. Qa shtët me bo vetin për frigës të Allah të zëgjen. Pastaj, rasti tjetër, momentet vdekjes, Omer ibn Khattabit, radi Allah në hu, i cilë të regan, djali ti, thatë, babaj jem, da thënë, Omeri, e ka pot momentit e vdekjes, e ka pot kokën në bipranin e djali ti. Edhe Omeri e thëtë, o bir jem, largama kokën prej pranit tonë, që të më ndhej, në tokë që të më. Edhe pasaj, djali ti vepran ato që e thëtë Omeri, dhe e qëtë kokën në bidhej, në tokë, dhe pasaj Omeri në dëgjën fa fjole mollë, thëtë Omeri, thëtë, mirë ti Omer, vajtoj, në thonë, kajt nana për ty Omer, mirë ty, mirë për ty Omer, mirë për nanën tonë Omer, në qafë se Allahu Azza wa Jalla nuk të falë. Për ndaj shfar frikë e madhe.
kush ka qenë Omerit dhe shejtani o tu, i përuzun me gjennet, subhanallah. Gjithashtu vëllazër, tregohet për Omerin, me një rast, një taben, da thënë të smetan këtë nxarje, thëtë në namazën e atësijes, thëtë kër Omeri ka fillu me lidzu surët u Jusuf, thëtë e kimi ndëgju zanin e ti, a i za i cili dalan kër njeri ju qanë prej veshtërsis, qanë prej gëzimit, ka se dhe prej gëzimit qanë, ama qanë edhe për frigës të Allah të azogjen. Thate, kimi dalu zanë e ti që është të qanë për frigës të Allah të azogjen. Thate, edhe pse e më kanë safin e fundit. Subhanallah. Gjithashtu, e buhëreren, radi Allah në hunë, kër e kanë pytë, se qka da me thonë, mi patë frigë Allah të azogjen, dhe vëshmëri, frigë mi patë, qka da me thonë? Ka thonë, atë kanë dollë, ka thonë me hecë, me një rrugë, e cila ashë, aja rrugë, kretë me gjethë, me therra. Në thonë gjatë rrugës aja tokë që është me gjethe, në thonë me thera, a nuk ju mundu më rujtë, në thonë me quteshe, me smeshkel, më mundu ku pe qëtë kamën, a se më spohet në ajë thera, po, këtonë, që kjo është devëshmëri, që kjo është mi patë frikë Allah në zërë, i jetë me kuptu që njëri sa të jetan dë një, këtë tokën e zëtër, kujdes, kujdes shikimin tonë, hecën tonë, prejkën tonë, dëgjimin tonë. Ki frikë Allah zë gjerë, Allah zë gjerë është a i cili, da thonë, shenë dhe gjanë, është dhe gjerë. Për Allah zër, e lusë me Allah në zë gjerë, që Allah zë gjerë në banë për atyve që ti kemi frikë, e lusë me Allah zë gjerë, që ti kemi për atyve që ti kemi dëvatë shumë, pa dyshim Allah zër, që në qofë se Allah zë gjerë, në banë për atyve që ti kemi dëvatë shumë, dhe i kemi frikë, vetëm se Allah zë gjerë, në bine e ka me largu çdo vështërsi, çdo sprovë, çdo smundje. Edhe ma e mira, fryti i frigës që na e kemi dhe Allahët, Allahu pa dëshim që është ajet fjale e ti, që Zoti ka me na fornizu, ka nuk e me ndan aj. O sallallahu ala nebijin e Muhammed, o ala alihi, o sahbihi e gjmein.